Franca, këtu në kuvendin e Shqipërisë, i qëndroi strikt marrëveshjes 5 qershorit, si pjesë e seriozitetit tonë në marrëdhënie edhe me opozitën jashtëparlamentare, dhe besoi që tashmë i gjithë kuadri ligjor për garantimin e zgjedhjeve të lira, të ndershme, demokratike dhe të gjithë pranuara është i plot dhe përfitoi nga kjo fjalë sot që të besoi që të gjithë partitë politike që do të regjistrohen dhe do të marrin pjesë në zgjedhjet e 25 prillit, jo vetëm të respektojnë standardet në këto zgjedhje, por padyshim ajo që është më e rëndësishme për zgjedhjet në Shqipëri është që të gjitha forcat politike të pranojnë rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve. Edhe pse edhe në vitin 2017 rezultati përfundimtar i zgjedhjeve u gjithë pranua kur u shpall si i tillë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, por pastaj kujtojmë që një pjesë e forcave politike u kujtuan për të kundërshtuar rezultatin e zgjedhjeve. Me rëndësi ishin 7 ligjet që u miratuan në sesionin e kaluar parlamentar me qëllim harmonizimin e legjislacionit fuqi me ndryshimet e miratuara në kodin zgjedhor, sikurse ishte ndryshimet në kodin penal të Republikës së Shqipërisë, në kodin e procedurës penale për sinjalizimin dhe mbrojtjen e sinjalizuesve, për statusin e gjyqtarëve, për partitë politike, për organizimin e funksionimit të prokurorisë në Republikën e Shqipërisë, apo dhe ligji për policinë e shtetit, të cilat ishin pjesë pra si feedback i marrëveshjes së 5 qershorit. Ndërruar pjesëmarrës, ju pa qëllim ky takim mbi monitorimin e curisë në realizimin e përparësive të lëna nga Këshilli Bashkimit Evropian, zhvillohet në kuvendin e Shqipërisë dhe sa herë më jepet mundësia në këtë këshill do të vazhdoj të analizoj faktin se në një moment historik në cilin ndodhet vendi, kuvendi vazhdon të ruaj rolin që i takon ato të kontrolluesit dhe të monitoruesit institucionet tjera për përmbushjen e detyrimeve që burojnë nga procesi integrimit. Kuvendi i Shqipërisë ka leadershipin, por ka dhe detyrimin për të monitoruar detyrat që kanë institucionet e tjera. Kuvendi për vitesh ka shërbyer si ura lidhse mes aktorëve të përfshirë në procesin e integrimit dhe Këshilli Kombëtar i Integrimit Evropian është shpreha më kuptuar të këtij roli. Inkurajoj që në këtë fazë, sa historike, po aq edhe sfiduese, edhe delikate për vendin, të vazhdojmë zhvillimin e takimeve intensive në kuadër të Këshillit Kombëtar të Integrimit Evropian, apo dhe komunikimin me Komisionin e Integrimit Evropian, i cili dhe ky komision drejtohet nga opozita, tashmë jo vetëm parlamentare, po dhe jo parlamentare, sepse besoj që procesi zgjedhor 25 prillit do të jetë një proces që do të legjitimoj në kuvend dhe partitë e reja të krijuara. Në lidhje me përparësitë, do të vazhdojmë të qëndrojmë në krye të agjendës së punës, qoftë qeverisë, qoftë kuvendit, të gjitha çështjet që lidhen me planin kombëtar të zbatimit të prioriteteve, dhe besoj që kontributi i të gjithëve dhe vlerësimi në mënyrë të vazhdueshme i planit masave është diçka që na mban të jemi në korrent për të gjitha zhvillimet. Dhe në këtë kontekst, edhe pse po hym sadopak në kohën e fushatës zgjedhore, sugjerimi im, dhe besoj që gjej dakordsinë plotë të kryetares së Këshillit Kombëtar, puna e Këshillit Kombëtar nuk duhet të afektohet as pak nga puna nga procesi zgjedhor në Shqipëri, me mbledhjet në mënyrë të vazhdueshme për të ruajtur çdo muaj raportimin, sepse në fund fundit procesi integrimit evropian është procesi më i rëndësishëm për cilën shqiptarët na ka dhënë besimin. Faleminderit.